Gjykata e posaçme ka caktuar datën 25 shtator për shpalljen e vendimit përfundimtar ndaj të akuzuarve për incineratorin e Fierit. Për këtë çështje, Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar akuzon për shpërdorim detyre dhe korrupsion ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, ish-deputetin socialist Alçi Blako dhe shumë zyrtar të tjerë. Prokuroria e posaçme kërkoi dënimin me 10 vite burg për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka. Këtë radhë zyrtari i lartë kërkua të fajsohet për akuzat e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave në lidhje me incineratorin e Fierit. Në pretendën e lexuar në gjykatë, SPA kërkoi falje për 14 pandehurit e tjerë së njëjtës dosje, me të cilëve dhe ish-deputeti socialist Alçi Blako dhe biznesmeni incineratorve Klodian Zoto në dënime që varionin nga 3 deri në 12 vjet heshi lirie. Pak ditë më parë ish-ministri i mjedisit Lefter Koka kërkoi pafajësi dhe drejtësi të pandikuar në gjykatën e posaçme për akuzat kundër tij për incineratorin e Fierit. Koka i konsideroi akuzat absurde dhe të bazuara në mendime personale të ish-drejtuesve të LSI-s, duke shpërthyer në sulme të forta ndaj një çiftit Meta Kryemadhi. Ai në gjykatë ka deklaruar se është në burg për shkak të fjalëve të fallxores, duke etiketuar në këtë mënyrë Kryemadhin. Pas pretendës së prokurorisë, Koka dhe avokatët bëjnë mbrojtjen e tyre lidhur me incineratorin e Fierit. Ish-ministri u shpreh se nuk ka bërë asnjë shkelje, teksa nuk është kursyer as pak ndaj bashkëshortëve në krye të Partisë së Lirisë. Më herët ish deputeti i Partisë Socialiste Alçi Blako, i cili është marrë pandehur nga drejtësia në dosjen e incineratorit të Fierit, ka hedhur akuza në drejtim të SPAK. Ai e konsideroi një goditje të orkestruar dhe me agjend mosndryshimin e akuzave ndaj tij nga prokuroria e posaçme. SPAK ka kërkuar 6 vite dhe 8 muaj burg për Lefter Kokën, sa i takon incineratorit të Fierit. Për prokurorina, i është i përfshirë në skemën abuzive, ndërsa ish-ministrin e deklaroi veten të pafajshëm.